Ne i pidëm edhe kafe të mshatin Lojan. Shkëlqim, shtash, na faleminderit. Na trego çfarë është e veçanta e këtij fshatit. Unë sa kum dëgju se këtu 1 kilometër ju ndan me Preshevën, apo? Po. Me fshatrat e Preshevës. Me fshatrat e Preshevës. Po, një kilometr, po, kufini është i mbyllur Koxhamoti, 90-ve. Po. Edhe se është i mbyllur? Se, po politika. Politika? Politika. Politika dhe kanë regullu rrugën krejt deri në fshatrat e Preshevës, mirë po kanë betë vetëm në uhapë kufini. Muha. Hapët kufini, asë hapët. Nuk e dini. Po, kush mundet me na spjeguneve mas mirë ti këtë çështje në kufinit? Çështjen e kufinit besoj se asnjë politikan nuk mundet më shpjegu më mirë se sa Haxhia legjendar që e kemi këtu. Haxhia, plaku jon. Si e ka emrin Haxhiu? Hisen. Haxhia Hisen. Atëra, shkojmë ta vizitojmë të shtëpia Haxhin. Shkojmë. Se ndoshta shumica njerëz e kanë kesh kuptuar Haxhin, pa Haxhia si më duket ka qenë njeriu më i drejtë për drejtë, më transparent edhe shumë mirë me fjalë popullit që ta kupton. Si ka ardhmë të hunës, ka faj. Shkojmë te Haxhia. Hajde. A peshe, u gja, nuk shyrim në televizor, s'ka s'pa. E, apo? Nuk shyr hoxha, ma hoxha. Shyr edhe hoxha. Për ndryshe, fshati Lojan njifet edhe si zonë kufitare, ku gjithmonë kanë bo biznese prej maherët. Qa biznese jo bo këto? Biznese për shumë me banane, me mil, me naft. Naft ka pas periud. Naft ka pas të ka qeni vogër, në atë kohë veç e di, e moj men. E moj me nëse një magaru shqit kësa një Ferrari shtrejt. Moj që sa të rëpër. Okej, do me thonë, ta shkohën e fundi, prej vitit 2011, kur u bo luftrat në Siria atje në Afganistan, kemi pas këtu, për cilë këtë luftin. E kemi pas krizën me Afganistan që ka qenë i vërshu fshati për të ne. Edhe pas taj ka pas edhe njerës që ju kanë ndimu, pa ka pas edhe njerës, do me thonë, që kanë bo bizneset e të në me ta, edhe kanë shku në burg fix një janë 27 banor të fshatit Lojan. Sa ko kanë qenë burg? Po, në varë ka, ka për të në Alojan burg. Alojan burg? Po, nuk i dit, ashtë me... Këto janë informatat. Oficiale. Po, biznesi mirë që e ka bo këto, a? Shpresoj të lirohen sa më shpejt, se me të vërtet... kanë edhe ndonjë arsye të madhe, aqë të madhe sa për t'im bojnë burg me nga 5-6 vite. Ne e kuptojmë krejt, po... Atëherë një përshëndetje edhe për gjithë burgosurit të cilë përna ndjekin, apo? Inshallah, sa më shpejt në liri, krejt. Asë një burgosur. Unë të kisha qenë president e shtetit, unë e asë një njëri s'kisha shtim burg. Për ndryshe, fshati Lojan i ka 8 aktorë. 8 aktorë, një në bërë ato jeti. Hajde, une. Po, dy, si ti. Beton Ibrahimi, Osman Ahmeti, Ali Qerimi, Kastriot Abdili, Ismail Kasumi. Po teatera, kemi fshat, që mjë të... Teatera, kemi, do të qelim të ditë shumë shpejt. Dhet me... Pas taj janë tre akademik, pas pas Selmonin, Ramiz Abdilin, dhe Ali, Skurdo në Vedri. E tjerë. Po këngtara keni? Këngtare kemi, dhe të Lojanit, ka dikush, po... Nuk e dikush. Qimi këta në të përkatë? Ja, pra jemi këtu të kështu. Jemi para shpjes. Mo është Haxhia para. Kështu të ishë në borë. Në borë ishë. Hajtë dali më në të vikit. Po di, si është situata? A me hyja, mos me hyja, se po me merë një shkop, Haxhia, e po të më hinë një shkop, e po të më hinë thupër. Ja, gjitha, nuk mund ta rizikoj jetën, jo se najsem, po kom shenja. Ta shohim se qa po bon, shkëllqimi po mundohet ta bindë, Haxhia. Ta Haxhia. E ja me. Bërë me qëllë. Ta gjoli që kemi mund. Kjo kena me vetë, ojë thotë ta, ojë në mund të big mama, po kena jo, kush? Shkëp të Haxhia, Haxhia si mduket pranë dhe i s'pon arrej. Selamun alejkum, Haxhi! Une, si t'kom, a je mirë, si kalon? Mirë, halo e mirë, mëse po mërë ti mua ngry, kune jom halo ma mirë. Halo ma mirë, valla vesh ngry këtë mbaj se e meriton.
E meriton. A meritoj. E meriton. Bravo. Halal goja e halal gjitha fjalë që i ke thonë. Je njëri ma transparent e njëri ma i direkt. Super, që shini more? Mirë, fajtë njëri ty, si jeni pipi poli. Si jeni? Mirë, që mirë, si kaloni? A jeni mirë? Si kaloni? Si jeni? A jeni mirë? Mirë, fajtë njëri ty. Valoj. Këtë artistat i ke vlezë. Këtë. Shkabe hej, oti. Shkabe mere hej, oti. Oti gjollë, hej. Shkona tonë me anaj karik, dhe lana ka i vroni me anaj karik. Shkorte kemi, shkorte kemi. Dhe ka një kofë e ma fritu vjekën pja buon. A që shpit pëtën me në përzon? Gjitha tu dhe kombo e tu të kërku e tu të lype ti pëtën me në përzon. Mi një heri, Bili. A gji? Fol. Nina të bë një emision për Kumanovën. Une për gjanat interesante, karakteristikat e Kumanovës. Po. E në të reki vëmendje në Kufini. Po. Kufini që nuk funksionon për cëjt vit? Kufini nuk jekit kur. Kur nuk jekit? Hajduk të sunu. Hajduk të sunu. A shqeqare fori, nuk tuta. Jo, jo, halal. Edhe për qatë pikrisht kom lypë se dikush ndoshtë atë ka keq kuptu, po je shumë i drejt për drejt. Po. Edhe fjallët e tu e jënë fjallë me vend. Po. Kufini jekit kur jekin hajdukt. Hajduk. Dirisen po. Hajduk? Po. A? Dheri sa janë hajduk? Tërsa të janë hajduk, jo, se hajduk vështë që ka përna shtypin, se me në bo hajdi që ka tërsh, duja zotit jo. Ali Ameti, kurer të sefte, Ali Amet, Ali Amet, në shu që tërë, Ali Amet f***i. Po, s'u spekom gale, shka të në duke. Se në bon kërkush kur gjo ty? Hitë se në bon kërkush kur gjo? Po, në bon spekom atë gale, ku në bon 80 kusur vjeti ku në bon. 83. Sa vjeti, sa vjeti jesë? Merë ti me men, 1900, 1800, që shme të thënë 15 ma njëmë. Dhe 80 ku sovjeti ku bomo. Pa, i 1923 së ndukë. Po, 1923 jo mi lepë. Pe i kur e kanë bëllat Kufinin? Pi 93-shën? 94? I marëm, pe kur i ka 20 vjeti ka që i mëllëm. A ju kanë thënë, a ju kanë premtu se da qelin Kufinin? Ha? A ju kanë thënë që kanë me qelë Kufinin? Një sa rrenet ju në bonë dhe kumë harru, vili me shkallëzuen. Sa rrenet li bojnë ata hajduk të aty vishme më rogë. Vishme më rogë, ha? Po, valla. Unë me qenë të kisha marë ty, të kisha po president shteti. Ha? Më dhe president së përdu, po në qilit e në të kalojnë popri rahat, pa tuta. Pa tuta. Me zone e i rehen, e i matretojnë, qështu. Hajduk në kry i kemi. Po, kishë kryetare hajduk, liderat. Me cimë partija, haqi? Ha? Me cimë partija? Nas njo. Nas njo. Vez vetë jam. A jem e mu? Se di se i cilës partitje, ty e po dupë se po të shuaj e njët me. Me ku me e plakit, me plaka o plak, mu e po du në treta marë. Tre po dona? Po. Haqi po të marë, valle nuk om një dherë babës po mërë kërkush. Jo, të mërë dikush, mërë, edhe unë e së marë. A, së mërë asë haqi, ja, mbeta pa marë të haqi. Nuk jo pësë posovë të marë, së për tre, asë për plakë. Haqi, me asë një partisi, ja? Asë një hajë, së më... Qëfar mesajë i ke për ato? Ha? Qëfar mesajë i ke për ato? Për kom, për ata? Kur që hajë, valla? Hitë kur që? Hitë, valla, kur që? Na, me shqyptarë, kur që s'kemi për se janë partijë shqyptarët? Kata? Hitë, valla, jo, hitë. Pëse janë shqyptarë partijë, valla, tesh, dhe jo zotin s'kemi në pëtyn hajë. Asë një hajë. Qaj kom shtrem të pistolon këtë pisil vitëll. Cëllë janë kom shtrem shi? Po ju e dini cëllë janë shtë. Këtë janë kom shtrem shtë. Ata këtë të këtë, po glavnë janë kom shtrem të gruevski, e të të këtë me më bëhën. A që halal të këtë, e këtë një shajtë me. Shë më të shaj. Më të shaj, se marë. Ata këtë punë me shajnë. Ani më të shajtë, se të shajtë. Ajde bërë një shka, ani shka. Ani shka. Shaj shtë jaj nuk e bënë një të në. Ajde, të e boj gollin, ishë bëllë kërkujnë. E hiqë kërkujnë. Shuj, bërë, vëllë, s'pe komat gollin. A që, a e din se i famë shumë një bo? A e din se i famë shumë një bo? Jo, la, nuk e di. Krejt dynjaja, po të këshyre, krejt dynjaja, thynë halal haqijës. Po, une qyre, une nuk jom asë një parti, asë nuk jom i meqëm, edhe shumë bodol, nuk jom, po ma shumë jom bodol. Po, shumë nuk jom pashkej bodol. Ja, ja, hitë që bodol. Me rena e me qëvija, vatanë sënë mohët. Bra. Nuk mohët vatani, me rena e me qëvija, vatani nuk mohët. Me rena, të mashtoj sot, të mashtoj nesa. O të shosh, mere me një karik, që ku e pas, kundu, kundu. Jeso, unë jam zëmëru. A të anë anë, të kukatë. Bojë, Bigi, një mesaj, që shkish mujtë. Me rena, me qëvija nuk botë.
kryetar, kryetar, na shqiptar, kryetar, aliamet, lume shqiptar, një lider në bon shqiptar. Kur gjo si shkëm përshkije? Shqiptar hisi shkëm. Haji, mësë të lodhi shumë. Një mesaj, që ju kishe dhe një mesaj? Se di, ma në shumë mesaj, si ma vesh atë mesaj. Një mua vet. Një mua vet? Një porosi. Shka me porosit? Shka me porosit këto lidera tonë? Qa me bo? Kur gjo, në tonë pak ma mirë, bukajt. Për me hongë jënë zëtë, e për me një mu poplet hiqë, ja. Hiqë? Hiqë. E ju kanë një mu këtu nëjse njëve? Shka në kanë një mu, tesh dhjo zëtë jënë, kanë një mu Allah, se për lidera të tonë, vili kishme të sofë. Po, vëlla. Halal, bëgji. Pa i mderit. I kanë një mu karike zëtë. Karike zëtë i kanë një mu, ha? Po, vëlla. A të dërojmë shumë shëndet. Ha? Shumë shëndet edhe 100 vjetë tjera. A mund është me arë pak të kufini? Jo, ku? Në Dragidolla, me kërë, me kërë. Me kërë, pa. Për shka? Me na spjegu kufinin, pak se ku o kone, si o kone, se që e në internet. Qatë i ku a, që u kone, qëka jetë ka kufinin, qatë i ku e ka lënë, qatë i omështë. A gjithë, së pëtën me prish qefin, ka dalë në balkon, më knash me kohën e mirë, me këtë vaktin e mirë. Së po vjenë me në kufi, ja? Po s'ka nevoj bëha, qëtë i kuon, qëtë i edhe u konë, s'ka lujt kufilin. Edhe s'ka lujt kur gjo? S'ka lujt kur gjo, s'ka lujt kufilin. Se ka lujt? Po përdi me jo. Përdi? Ski me thonë të atrojnë për të tuashtu jo. Ku e ka leon që të hajdu, që të ponë, s'ka leon përri? Përri, veç është ashtu më shenë. Po që ashtu, se lujt më kërkush. Jo, më një visat që të hajdu, në kuja hasë kufini, si të s'kur gjo. Atere ne përshkojna vet me pa kufinin. Mos të lodhim haxhin. Mos të lodhim haxhin. Ani me njerë kofshë, edhe ju ujurit njera, falim e një ju që keni arë në bëni poset. Dhe të bëj poset unë e pak ma shpesh? Ani, bëni ma shpesh se unë i duhet u të rejatë. Në da i ka një kofë, hajtë. Bëjnë e ka... I s'ka nevoj të mësu... Ka nevoj ka një kofë, se më jeni noti me do të pjaborit të papi ka një kofë. E, haxhia në ka bo njerën, ta mam si duhet. Unë me haxhin edhe kafe nda pi, ta mam një kafe me mamën lojan. Dhe haqqia? Ku pëshe plaka të një ku? Dhe ha plaka ku qëf, dhe kur të pare një thuper plaka ashtash? Po, loqke la, loqke ta unë kësha. A po mi begenis pa në tullet të shkoqte? Po, qështë jo mëri, po e mi e këti begenisi. Haqqi, e me bo me thonë plaka ani. Shka du ma? Me bo me thonë plaka ani, s'ka problem. Hajde? Me bo me thonë plaka. Po zgurzon? Po me bo me thonë, hajde. Kujna me më thonë? Ti. Shka më ku hajde? Për këta, me thonë. Për këtë me thonë. Për këtë që kanë e rejë, me thonë, ani mere, s'ka problem. Shka banë më thonë? Që vesh ato hesh me konë, po shumë. Një kusha të e vetat? Pa e thë, s'ka ta ka, dhe s... Që më letë mas për treja, s'për treja, po që mas për treja, s'për treja, mos shumë, po. E, haqin, lumë ju që e keni shpi. Apo ma ebë një haqin mu një muj? Që një vesh një natë bolo? Haqia ma thë... E, shkome, mërë dhe këtë karika, e. Për këtë në këngëtareve? Po, se o buje që ty e kejtë, po. Me ma vesh në këngëtarë, po. Këngëtarë. A me qifteli? Shtë së përgjë? Asë kënë katorës, asë qëtë linje mos më duke. A mua, më ke pa hiqë televizija hiqë? Valla, në është atë këmë po, po po harojnë, në që di, nuk e di. O, shuke zuke këtë drejtë, se veç pësë... A? Si shetëm zuke veç përgjë. Për mu, pëdote? A e një, a që është tu ke folë për mua? O, shuke këtë drejtë, që ki thonë për mu, për në televizija. Jalla, s'këmë thonë. Po në ashtin fitne. Unë me ty vesh ma mirë shka të ndresa. Ani i pas këmë gjyrio se e flok, mashallah. I pas këmë gjyrio se e flok, ani mashallah. No, ma mirë. Apo mi begenis flok? Qështja. O, Haji, unë e thash kur të vike dera, si ta marrish një thupër e të mrehish, e të mpërzosh. Ja se kema adet në ashtu. Apo? Ja kema adet bujnë, kush do koftë. Jo, se më tha, në këtët katondi, tha i këthej ka prapë. Jo, jo, jo. Kënë se do. Kënë se do. Mu më do. O, ty e kuku, ty e së përzo mos do të thëlla. Kuku, luat që ka lam kënoë që, ha. E s'ka u fajse. E në unë si kjo. E në unë si tjo.
E nuk e heki kanë i shajt me kësho. Shërë punën të që e qëfin të nëjtë. E nuk njërë me drejt për drejt si ti. Mirja ki bo. Mirja ke bo, si ju thutim ftyrë edhe unë ju thonë ftyrë. Qashtu, qashtu. Qashtu? Këti papë që hajtë. Po ta me të qovë një, po pas të plakëm kësë guzojë të një më diket më sa me. Qafi unë, haqi? E, qafi unë. Ku nënë më ardhjur kafe në gjithë, se anë i finxanë të majtë të gjënë, bre. Nare, bëjë. Anë i finxanë të gjënë të majtë. O, unë e mua, o, më mërë të qëta, ama mua ta, o, se ko ka marrë të qëke. Ti se da me mazë. Ose ti ki marrë akë marrë malë pak. Jo, dhe ma të bogë, li këmë rëkë, se se pi mërë të kapë. O, pi kapë, se avrë, falim derë, s'mu janë që. Ane, dane. Falim derë. Ndeshë, doj. Ane. Nere në bona. Po, hajtë. Idi mi dojë. Që e kur s'li këtëm këtë këtë ku që më dunim për para. Po, murë që kja, hej, oj, murë që kja muë. Murë, mete pa muë. Mete pa furë. Ani me një. Haqëja nuk në la pa kafen, faleminderit për kafen. Ju bof mirë. Zotit arruj shnetën e gjithë mirë atë i dashtë. Amin, amin, ju bof mirë. A kime martë në studio atje, niste njësh? Ha? Në studio, a kime martë? Se di shka jetë të thonë. Se di shka jetë të soba, të soba, po, a kime martë? Te sala, ku e pojmë emisionin. Jo. Te televizori atje. Shuj dhe kur vira gjithë. Shuj, unë e vitë marë. Jo, da, zhuj e vëllë hitë të shumë. Vodi, në mujtë në jarë, bile. Në mujtë në jarë. Po, po. Po? Ma bëni me si, ha? Lojtë zënë shërë me ta. Kjede lip me shku në shërë, lip me donë kafe, lip me shku në restoran. Po dhe? Ndeti. Lip me qu në deti. Po në deti, që ju vëlla pja mush një kurit. Kërët dhe dhe zalë sa, joj, kurita kje të razi. Po haqi, po së më zë kurita mu. Dhe dhe një kurit mollë, ma e të kërkoj shpinë. Ani! Ishë më stani në une që i kamos ty.